edhe se cila është gjendja e fushnjës tani? Po, unë me datën 27 tetit e kam lindë një fushnjë të shëndetshme, me bo gjatë qëndrimit për 24 orë aty, kam marrë një infeksion, pas taj kam shku në shtëpi, kam marrë për hëndëshimin për i këtu, po tuk e po gjendjen në reportin e gjenerologjisë, pa pas të tim dhe gjitha këto probleme që kanë të gjitha nënat, jo vetëm mund, po më po atruam live dhe po të regoj edhe rastin tim personal. Në reportin e gjenerologjisë nuk funksionat asgjë. Ka pa pas të tim shumë të madhë dhe për këtë arsye, besoj që edhe fushnja ime është infektu me rotavirus. Andaj, unë kam pranu këtu me orë, përshka këtë përëntimit elektoralitimit, që në rast dhe uje, unë do t'ju drejtojë spitalit për publike. Kom marë gjinekologi, kom lindë këto, djallin, dhe kam vazhdu për 24 orë qëndrim këto. Sa i përket situatës, pa pastërtis dhe nivellit të gjendjes të përgjithshme në spital, është minimum, zero. Në një shtratë janë për dy leguna, nuk ka vetë për pranim në legunave të tjera. Nuk ka pastërti dhe nuk ka asgjë që i tukë një nëne, ose një legunje, ose një fushnje të posalipë. Mungoj të gjitha qështjet elementore, duke përfshirë edhe litrat higjenike, mungon ujë ngrohtë dhe të gjitha, dhe natyrisht që një fëmi ka më infektu. Dhe fushnja ime... Edhe më detajisht se si erdhi deri te infeksioni, a mund të na shpjegoni edhe këtë, edhe pasaj se çfarë tretmani, çfarë trajtimi po merr edhe fushnja, çfarë po thonë mjekët? Po, për momentin unë jam tash në reportin e neonatologjisë, ku trajtohen fëmijët e posavendur. Tani fëmia ime është në intensiv. Unë kam marrë këto djemë orën 16 dhe ka qenë atje. Kam prit prej orës 16 deri në mëngjes që të vijë vizita e parë dhe të vizitoj fushnjën për çfarë arsye ka ardhur, por duke mos pas diçka shumë shqetësuese, përveç një barçike diarresi të fëmijës e posalindur, nuk është më shumë seriozisht rasti, për shkak se ka fëmijë të tjerë këtu që janë jonë të tëra dhe kanë raste të shumë të rënda. Andaj unë kam prit që ndoshta për shkak se rasti nuk është shumë i rëndë, ndoshta mundet të më dhonë fletëshim ose më shku. Një doktor dha rekomandim që të bëhet rotavirusi, testi i rotavirusit dhe analiza këtu në reportin e gjenerologjisë, por ai ka shkuar në rapid testi, nuk është bërë më herë, por ka shkuar me një analizë tjetër që është më ndalësuar dhe kërkon ku të vijë rezultati. Mandej, unë kërë poshtë që duke ditë rotavirusit që qëfar shkoqesh dhe që është tepër e rrezikshëm për fëmijet dhe në moshë madhore, lejmë për një fëmijë të posalindur, kam marrë analizat vetë, i kam marrë bashkëshortet dhe kam dërguar në laborator privat. Laborator privat ka në rezultu pozitiv. Dhe aty kam kuptu që djali në mërë prej rotavirusit dhe duhet të trajtë. Kam shumë edhe në pjesën tjetër të doktoresha, kam kërku që më trajtu sa ma shpejt, por mirë për gjithë mund procedurat janë të ndatajta. Nuk po dëshiroj me thonë që se unë jam këto dhe me të regu vetëm rastin tim, po këtë me bëjt për gjitha nana që jam me fëmi këto dhe që i vuaj këto me jakë të tëra. Për mu është kjo natë e dytë dhe unë kam mundësia një shku diku tjetër edhe me trajtu edhe në njërë tjetër, mirë po këto që nuk kam mundësi ku më shku tjetër, shumica e rave lindin këto, shumica e fush me trajtu në këto. Dhe për këtë arsye dhe po dëshiroj me publike dhe me full për këtë rast. Rosti i djalitim nuk është tani për tani për të shqetësuar, shpresoj që të bëhet mirë. Është në intensiv, është duke u trajtuar me medikamente dhe shpresoj që të dalë sa më shpejt dhe të shërohet sa më shpejt. Kjo është një rotavirus që i prek gjithë fëmijët, mirë por me prek një fëmijë posalindur është tepër e rrezikshëm. Andaj edhe unë kam kërku që me u trajtu ky rast sa më specifik, rosti im dhe rostet e tjera që së cilë fëmi këtu duhet të trajtuat. Po këtu nuk ka kushte elementare, këtu janë kushtet katastrofike. Këtu nuk lindin fëmijet, këtu po lindin një të merë vërtet. Po lindin fëmijet të tonë, e armë një alurë me një të merë vërtet. Që unë po e përjetoj vetë, dhe së dhjetë të ranona në këtë rapart, janë duke përjetuar, po të hapë shtire, këtu i kje dhjetë të ranona në duke qarë për infektive. Këtu fëmijet vinë për të shëru për një në anatisimin të mjetë për të përshirë për një infekcioni tjetër, e fitën një infekcion tjetër. Kam rastin që e kam dhonë, kalim të fëmi prematur, para kohë,
dhe kam fut në inkubator, ka pas probleme me mushkëri, ka fitu edhe infeksionet e tjera për shkak të kushteve jo të mira në këtë repart. Qartë, në këtë rast, zonja Geci, a ka ardhur në ndonjë inspekcion, apo në ndonjë komision për të verifikuar edhe gjendjen edhe ndoshta edhe të mirën masa? Jo, nuk ka ardhur askush. Vetëm doktoreshat që unë kam shkuj këmë thirë vetë, masë e këmë kuptu rastin për përshnjëtimi që është rotavirus, këmë marë analizat e laboratorit që i kam bon atje, i këmë dërgu doktoreshat dhe këmë kërku me njëherë me treku. Dhe kam dërgu një intensiv dhe tash është të tukë o treku përshnja në intensiv atje. Që ta kemi vetëm edhe informacionin më sak, zonja Geci, pse dërguat në një laborator privat analizën për tu bërë pra për rotavirus për foshnjën tuaj? Pse nuk vazhduat të dërgonit në QKUK? Po, qështja analizës së rotavirusit ka qenë në mëngjes, ka qenë një kabin teknik. Doktoresha ka kërku, tash nuk përdi me amërës, që nuk i kam përdi që kush është aty, ka kërku që të bëhet një rapid test për rotavirus, që të regon se është pozitiv apo negativ. Nëse është pozitiv, me u trajtu dhe me vazhdu me qëndrën në spital. Nëse është negativ, të lirumet dhe të shkun në shtepi. Unë këtë e kam rrit, mi po rotavirusin e kam dërku atar me një procedur, ma më gatar për me po se që ka fungjilën në laborator për një 3-4 vjetë dhe pas taj me me silë rezultate. E pyta një motër, tha ju se përket këtësoj analizet të jashtitjes se fushnjës, tha duhet të pritet edhe 2-3-8 pas e nuk të analiza. Tha shë duhet të qëndrojnë të pa terapi, pa zhjo vetë me pritë për një analizë, tha po. E dhe të resha ta nëse keni me shku, nëse të një me shku, bane kërkesi personali, mund të lirone dhe vini në sekundë një shqesë në tjetër. Unë nuk e mura mura vetë dhe e bëna analizit në këtë mjërë e të grupa laborator privat, rapid testin, me qenë që këtu nuk u bajke, sepse analiza bua në më gjesë, dhe ta shkët me prit edhe një të tjetër, për më mund të marë analizën ose rezultatën e analizës që unë kam përku. Ta të deri nesër një më gjesë. Unë nuk prita deri nesër më gjesë, e mura vetë analizën, i dhe ashtë shkëshotit dhe grupa në laborator privat. Mande e në laborator privat, me të regun rezultatet dhe të një rotavirusit. Me ato rezultate, kam shku në reportin e neonatologjisë, kam kërku doktorat dhe i kam kërku me njerë trajtim të fushnje. Sepse diareja vazhdushme të një një posalindur është shumë rëzikshëm dhe është vdekje plus. Dhe duhet në pas kujtes atjetër se cili doktor që e ka në këtë repart. Duhet kujtes përse të një fushnje që është të ju, vetëm për të mjenë, për rastën të temë. Rastën e më është majlejti këto, ka rastët tila që të mirë bujnë me bejaftë të tëra për smundje të ndryshme. Dhe fitojnë edhe smundje të tjera. E qartë, zonja Geci, ju edhe më herët përmendët, pra, edhe pse jeni deputete, ju keni shkuar, pra, në një institucion i cili është publik, pra, e shtetit tonë. Por që thatë se ju vetëm ju për të gjitha nënat për balafaqohen me probleme që ndoshta nuk kanë ardhur për ato, ju kanë dalur edhe probleme të tira shkak i kushteve aty. A mund nga të regoni për fund ndoshta se cili duhet të ishte mesajë juaj për atë gjendje me të cilin për balafaqohen ju dhe ju vetëm? Unë me qënë se jam deputete, e shkëtë varasën dhe të bëjë publike qëtë këtë ujtë që i kam nonat dhe që unë pojë përjetoj dhe pojë të regojë realitetin që jam të përjetu që gjytjet këtu dhe dhe të të tira në reportin e gjenekologjisë. Edhe reportin e gjenekologjisë është mitë me repertet edhe këtu nuk ka vend për pranime. Kër vinë rrasë e më të randa, vinë edhe e lirojnë vetët, të ndrojnë të tjerën, e i tërgojnë për një dhomë, një dhomë tjetër që me i trajtu disa kushtje që janë me problemi ma thella. Andaj, unë, si deputete dhe si nërë 2000, kërkoj që këtu me obo investime, sepse këtu është lindja, këtu është e armja e jo. Edhe nëse nuk ka këtu investime, nuk ka asgjë. Ne nuk kemi natalitet, ne kemi vetëm ikje. Dhe sa ma shumë që ikon për e këti vende, kam arsuje sepse nuk ka asë, nuk po funksionan shëndetësia, nuk funksionan arsimi. Këtu duhet investim. Duhet investim në këtë vend, sporin shëndetësia, se shëndetësia dhe arsimin janë dy qështet kërësore, janë sistemet shtyllat kërësore të një vende. Andaj, unë kërkoj që të fillim eshtë në reportin e gjenekologjisë, aty ku fillon një jetar, u bëron një jetar, me u investu
sa ma shumë dhe mi pos të paktën kushtet minimale, sepse as kushtet minimale nuk i kanë nënat leunat dhe as fushën e të pasalim dorë këtu. E qartë, atër zonja Gjeci, ju falendroj shumë për kohën që gjithë të ishit sot pjesa 23 dhe të ndanit me një këtë faktikisht mesaj dhe këtë gjendje, e ju urojmë shërim sam të shpejt foshnjës tuaj dhe të gjithë të tjirve. Falimderit edhe njerë natën e mirë. Falimderit natën e mirë. Vazhdojmë ne tutje.